Policia lokale në qarkun Gjirokastër po ushtron kontrole antikrim për ekzistencën e mjediseve të kultivuara të kanabisit me llampa si dhe prodhimin e kriptomonedhave. Së fundmi gjatë një operacioni policor janë konstatuar 2 mjedise të dyshuara për kultivimin e kanabisit me llampa përkatësisht në qytetin e Tepelenës dhe Rrethina që funksiononin si shtëpi bari. Gjithashtu gjatë kontrolleve të policisë në një tjetër banesë në Tepelen janë zbuluar dhe një sasi kriptomonedhash. Në lidhje me këto raste, policia lokale ka shoqëruar 4 persona dhe po vazhdon intensivisht hetimet.